Nesh, dhe më thonë, unë për shumë si Floid, nuk jam e lumtur. Se nuk jam e lumtur? Çdo njëri që më shikon në ekranin nga televizori thotë, po më ti je lumtur se je deputete, ke shumë ti, nuk jam e lumtur. Unë jam studente në Universitetin e Mjekësisë, për farmaci, në vit fundit. Dhe çdo ditë që shkoj në shkollë, po çdo ditë nuk ka ditë që unë, kur takoj kolegët e mi, ata të bëjnë diskutimin që duan të rinë në Shqipëri. Asnjë nuk ka shpresën për qëndruar në Shqipëri dhe çdo ditë ata po investojnë në kurse për gjermanisht për të ikur sepse nuk e shohin si një mundësi Shqipëri. Po çfarë bëjnë farmacistët në Gjermani? S'ka më shanse. Infermierët, farmacistët s'ka shanse. Sepse tregu i punës dhe mundësitë e punësimit aty dhe sa e sigurt është puna aty dhe se sa e mirë paguar është puna aty, pa diskutim që ka një diferencë shumë të madhe me Shqipërinë, ëh. Dhe mund të bëjmë diferencën për të njëjtën punë, që punon lumturi te ky indeksi. Të migrosh te ky indeksi është lumturi. Sepse pjesën Po e ka Indeksi ka pas në vetvete 12 elementi. Secili prej elementëve që ka indeksi ka një peshë caktuar brenda indeksit. Janë 12 gjëra, po jo thjesht i përmendem se janë ka avancimin jetë është e para, pra pritshmëritë tua për të avancuar në jetë, ka GDP-a, pra të ardhurat për frym, ka mbështetje sociale, ka pritshmëria. Pra i marrim një nga një. Do i kaloj një nga një më radh. Pritshmëria e jetë gjatësisë tënde, pra sa mendon që do jetosh, e liria për të bërë zgjedhjet e tua, gjenerositeti, pra sa bujarë e njerëzit, sa ndihmon të tjerët e kështu me. Perceptimi për korrupsionin, dhe pastaj konfidenca në qeverisjen qendrore, besimin në qeverisjen qendrore, cilësia demokratike në vend, dhe cilësia e shërbimeve që ofron. Secili prej këtyre ka nga një peshë, dhe ti marr me radhë. Avancimi i jetë ka është efekt i ai që ka efekt negativ me minus 15%. GDP-a ka efekt pozitiv me 2%. Mbështetja sociale ka efekt negativ me minus 19%. E qytetarët nuk intereson GDP-a, GDP-a në rang pritshmëria jetë gjatësisë ka përmirësim 2%. Liria për të bërë zgjedhjet tua ka përmirësim 38%. 38%? Po. 38%. Po, kanë bërë zgjedhje. Ka bërë zgjedhje sepse shumica e rinisë kanë lënë vendin dhe ikin jashtë. Të qenurit bujar ka përmirësim me 76%. Perceptimi korrupsionit ka përmirësim me 5%. Fëmijët të mirë 7 deri 17. Besimi në qeverisjen qendrore ka përmirësim me 38%, me 38%. Cilësia demokratike ka përmirësim me 119%. Dhe cilësia e shërbimeve ka përmirësim me 55%. Pra këto janë indekse të cila. Por sepse mbështetja nga mosha 7 deri në 17 vjeç duan të largohen në masë 90%. Jo, të lutem, s'po flas me shifra. Mban alarm edhe me shifra po flas. Duhet të qenë se mbështetja sociale është një nga elementet kyçe që mban peshën më të madhe brenda gjithë gjës dhe ky është një indeks i cili është përkeqësuar, sjell një progresim ke gjithë pjesa tjetër, ama elementet e tjera të cilat po përdoren tentativë për të marrë një shifër, për ta përdorur politikisht është shumë interesante dhe kanë qejf ta bëjnë njerëzit. Jo, po të flasim me shifra, realiteti është ky, realiteti është ndryshëm.